Shikuj së ndëruar me në vroma, sonte si tem nga konspiracionit do të flasim për krimin e një bande tëri në veri të Kosovës. Do të shojmë sorin dhe vasaj do të këtemi në studio. Në veri të Kosovës, kërësisht në komunat me shumit sërbe, veprojnë grupe kriminale, pjesë e të cilave edhe pjestuar nga shërbimi sekret sërbë bia apo nga Ministrija Punve të Brençme të Sërbis. Me njëherë pas përfundimit të luftës e Kosovës, ishin rojet e urës pas taj mbrojtja civile, mjekroshat e brigada Everjot e veriut e tjerë, që disa pëtyre e për përkujtesen për tensionimin e situatës atje, pengimin e autoriteteve kosovare për kryerjen e detyres dhe shumë aktivitete kriminare tanin i ka zbuluar edhe Prokuroria e Shtetit e Kosovës. vendimet e muaj qëshor nga qeveria Kosovës për reciprocitetin në letër njoftime e tabelat të rëgësë, ka të sa nuk ekskalojnë në një konflikt të ri në veriun e Kosovës. Parikada të është në armësh e alarmet në veri, këthujen tensionet në këtë zonë të jetë ndishme. Në kryet e gjithë kësaj strukture, dëshohet se ishte një grupi ri kriminal i kryua në atë piesë me emër Brigada e Veriut ku publikuar edhe pamje teksa kësa personat armatosur e me maska levizin në pjesën veriore të Kosovës. Dushimet janë se në krye të këti grupi, me emër Brigada Veriut, janë strukturat kriminale në veri të kryesuara nga Milan Radojqic. Këj fundit është edhe organizatori sulmit të 24 shtatorit në Bajnsk të Zveçanit krej Ministri Kosovës Albin Kurti, ka thënë se zyrtarët policori janë për caki sulmeve të një pas një në veri të vendit, zonë që a tha se më herët ka qenë zone rehatis për bandat kriminale të dhequra nga Beogradi. Në dritën e zhvillimeve të fundit në veri, apo vazhdo në formimi bandave të reja në këtë pjesë të Kosovës. Profesor Usa Bajrami, më në mbrëma mirë e të slamë niku, më në mbrëma Krimi i një bande të rejë në veri të Mitrovicës, e vërtet apo konspiracion? Për shumicën i të konspiracion, për mendimin të emë është e vërtet. Ajo është brigada e veriot, seve nga brigada, pas rojave të urës dhe grupeve të tjera kriminalet të, të cilat janë dërtuar në veri për mbrojtjen në thonjza të identitetit Serb dhe mbijetesës Serbe, sëpski obstanak i thonjna ta, është e, iniciativa e qeverisë Republikës Serbis për kriimin e këtyne grupeve, armatosin e tyne, financimin e tyre, ushtrimet e tyre, të cilat i kanë kryer dhe para përgatitjet e tyre të për një konflikt eventual final, por që nuk është më eventual, por uh, a i pritët të ndodhë. Dhe uh, grupi i fundit i Severna Brigada, Brigada e Veriut, është uh, grup i cili nuk është i shtrirë vetëm në veri, por është i shtrirë edhe në për uh, vendet tjera të loka lokaliteteve, lokacioneve të Kosovës, ku përreth tyre janë edhe shtëpit dhe në qendër është kisha ortodokse, pasi që supozohet se e, arsenali kryesor i armatimit të cilin e, serbet mund të posedojnë e që e kam paralajmruar edhe vetë brigada e veriot në facet e tyre në, në Facebook është armatosja e, graduale e tyre e, nga Serbia është shumë rëndësi edhe me cek faktin se kjo brigadë nuk është vetëm për uh, mbrojtjen e serpëve, nuk thiret vetëm për këto, por thiret edhe për një slogan të cilin e kanë zirur qysh gati në fillim, e që është NATO Go Home. Pra NATO shko në shtëpi, kjo është Serbi, ovoje Serbia. Kjo është, uh, këtu e më porosin me cilat tregojnë edhe ambicjet e, serbe dhe këtyre bandave, këtyre grupeve të armatosura, të parapërgaditura për sulme eventuale. Po ndikim këtu edhe Radojqiqi në këtë po, band të re? Po, po, pa dyshim se atë këta, këta e kanë hierarkinë të tyre. Bile, bile, e, brigada e verjot është vetë e themeluar nga Radojqiqi i cili jep koordinatat dhe e, ka komunikimet e vazhdushme me no, serbët e Kosovës. Kjo banderi do tjenë të parët e cili do të marin një iniciativë për e, konfliktin arshë. Po pritet që e, kjo brigad të jetë kryesoria në nëzitjen e konfliktit nga brenda, pasi që kjo, kjo brigad është edhe iniciatorja e, e vendosje së vetëngjitëseve apo stikersav që po i thojnë tani, no. vetëngjitëseve në për tabelat e RKS, e, vetëngjitëse të KMS, pra të Kosovska Mitrovica, Mitrovica e Kosovës, e, mbi e, tabelat që është RKS-ëja. Mm -hmm. Kjo me këtë iniciativë këta e ka njësë angazhimin e tyre, njohjen e tyre e, si akter të ri në Kosovë, e që e, do të përfundoj me një sulm të cilin do të akryin mrenda komunitetit sërbë, që pastaj të alarmohet edhe vetë ushtria e sërbisë, dhe pasaj do të bët një tërheqje të pra, do po, po, të ndërhyj ushtria do të ndërhyj ushtria e regull të Serbis në emër të mbrojtjes së Serbë armatimi së serb, është në përkisha të ortodokse pra, kryesisht po kryesisht po dhe kontaktet kontaktet e, e qytetarve Serbë me kishën njën të regull ta lajmet, njoftimet para përgaditjet kujdesin e eventual tërheqjen, eventuale e, të populatës gjithmonë e, gjithmon e marri nga kisha dhe nga priftrinjet ortodokse. Ne e patëm edhe rastin e, të cilë e pata paralajmruar në do shta 10 ditë para se të ndodhë Manastiri Bajnskës se do të ketë një konflikt atje, sepse para Manastirit në Bajnska shumica, shumica e fmive Shumica e familjeve janë tërhequr nga Mitrovica Veriore për në Serbi dhe është përgatitur terreni që atje të nisë një konflikt me përmasa pak më të zgjeruara se sa vetëm e, lokaliteti i manastirit të Banjskas. Pra edhe në Kosovë e kemi një zbrazje e, të graduale, e, të ngadalshme të populatës serbe veç mas serbe, kemi vendbanime të cilat ndoshta i kanë 200-300 shtëpi në Anamorov, po nuk mund është me i pa ndoshta as 20 të rinjë. Pro e informacionet që atje po i kinë qytetarë të sërbë? Rinja kërësisht, kërësisht rinia po po thojnë se po ikin në Serbi, por unë jam duke pa po që... Po, po ikin në Evropë, ata supozimet se janë që po ikin në Evropë për një jetë dhe për punësim më të sigur dhe më të din por unë jam duke pa po që dita ditës vë, lokalitetet po zbrazën nga rinia dhe po mbesin, po mbetet mosha e mesme apo edhe e shtyër në këto lokalitetet. Profesora Besoni, ju një një gjë të tillë pra gjithë <coughs> ato që po do të, të informacione për krimin e kësaj bande të re e cila do të jetë iniciatore e një konflikti të ardhshëm. Bandat në veri të Kosovës do të krijohen për aq sa Serbia e vazhdon të udhëheq kët politik të cilën e ka në raport me shqiptarët dhe Kosovën. Grupet kriminale sërbe, e, qofshin banda e, vrastare, qofshin e, kriminale në rafshin ekonomik, e, zhvillohen në dy rafshin në verion e Kosovës. Në rafshin politik ta quaj patriotik sërb, që punën për mbrojtje në interesave, si që dhe thatë, sërbe, kince interesave sërbe në Kosovës, si do mos e verion e Kosovës, dhe bandat kriminale, E, mafioze në rafshin ekonomik. është një pytje interesante të shtërohet, që ndodhe që e, sidomos vitin e kaluar në verion e Kosovës të në, e, bëhen këtë shumë gjarje interesante të cilat reflektuan deri në Bruxelles dhe Washington. A që e rasishme me ardhjen e kryeministrit e kurti në kryet e qeverisë e Kosovës që të qmëntohën këto e, banda atje dhe të shparfacet ajo ai vulkani i pa eksploduar sërb anti-shqiptar, anti-Kosovë që ishte përgaditur aty apo ishte insistim i qeverisë e Kosovës që ta pastroj njëherë e për gjithmonë verion e Kosovës nga bandat kriminale të Serbis. Unë mendoj se kjo e dyta e, është më e qëndrushme. Për vetë faktin se, e, Kosova u ullon me problemin e, e verion të Kosovës, që verit e kaluara nuk di për qëfar arsye, por nuk arritën ta, të korën sukcese me verijun me shtrirjen e sovranitetit deri në pike në fundit të Kosovës në veri si që e bëri kjo qeveri. Dhe me këtë pun të cilin e bëni qeveria Kosovës dolen në pa dy e, momente shumë të rëndësishme të cilat në të ardhman naturisht se do të ndihmojnë politikës Kosovare dhe Kosovës në përgjithësi. Një lista sërpska përfundimisht i mbaroj mandate në thojza që ta dirigjoj politikën kosovare në zgjedhjen e qeverive dhe të presidentve të Kosovës. Ju kujtohet fare mirë se deri me këtë mandat qeveritar që e kemi tani, asë një qeveri në Kosovë nuk ka mund të zgjidhet pa miratimin, pa aminin e listës sërpska. Me këtë duke eren listës sërpska, nga pozita ka qenë djeshme që e kishte në politikën kosovare, reflektoj në rënjen e fuqisë saj në verion e Kosovës, gjë që uqmontua përfundimisht. Më mban shpresa se më asë njëherë në të ardhmen, lista sërpska nuk do të ketë një gjëtë të tjilë, një fuqit të tjilë. Dhe e dyta, një gjërën si shme është, e dihet mirë fili ma se verio i Kosovës për afer 20 vite ka funksionuar si një free zone, një zonë e lirë në të cilin është zhvilluar një kontraband mafioze e maldrave nga Serbia në Kosovë dhe ato që janë vjedhë në Kosovë për të dërguar në Serbi. Pra, veriu i Kosovës ka qenë, kjo fjali për mua është e rëndësishme të them, veriu i Kosovës dhe bandat kriminale sërbe kanë qenë njëja lilëse midis mafisë kriminelve dhe të korruptuarve shqiptar me Të në gjashmit në Serbi. Veriju i Kosovës në një mnyrë apo tjetër nuk e kalan ekonomin e Kosovës të zhvillohet ashtu si gjdohet, por e ka ndërlidhur me veprimtarit kriminalet të Veserinovicit, të Radojqicit dhe të tjerve. Dhe mendojse kjo kohë më nuk e, do të kthejet, andaj e konsideroj një ndër sukseset më signifikante të qeveri skurti dhe ajo është qmontimi total dhe definitiv i grupeve mafioze në verinë e Kosovës. Um, Arjanet, uh, sigurisht që, që qeveria Kosovës ka këtu informacionet cilat uh, i that edhe më herët. Uh, keni ju informacionet se qëfar përbën, pra ashtë duke u pregaditur? marë parasysh edhe protesten e të cilin e kishim para ndërtesis qeverisë Kosovës të njësi speciale dhe pse e, ka tashmë një dakordonës me së të në? Uh, Duhet me cek uh, një fakt tjetër uh, që kovet fundit në lugin të preshevës kemi uh, lëvizje të forcave të uh, sërpis, të gjandarmeris, e cila uh, po bënë kontrole në thonjza të refugjatve, në emën të refugjatve nga lindja e mesme, në për e, lagjet, në për shtëpit e shqiptarve atje. Pra forcat e, serbe janë shtuar, e kanë shtuar prezencën e tyre në lokalitetet shqiptare në në, në lugin të presheves, por të mos e, harojmë se e, të njëtat forca janë duke lëvizur edhe në e, komunën e Medvegjes dhe përreth e, brezit kufitar në, me Kosovën. Pra, e kem një loj pa, paralajmërimi se ata e, po bëhen gati të amortizojnë gjdo eventualitet i cili mund të prodhoj destabilizim e, në Serbi dhe se sa so më pak destabilizim më brenda Serbisë, aqë më e, i malë do të jetë fokusi i tyre në brenda Kosovës. E kjo vlerësoj që e, do të jetë ndoshta edhe pikë kthesa e, e fokusit të Serbisë në rast se kemi trazira të cilat veç se ndodhen në Vojvodin nga konflikti ushtarak me refugjatët e lindjes mesme të cilët ishin të stacionuar në përreth komunës Horgoshit, në brezin kofitar me Hungarin, e që u ka cafëtën dhe patën edhe gjuajtje armësh me policin e Serbis. Pra, përgaditja e Serbve, apo e, e grupeve kriminale serbe mrenda Kosovës, është një fakt i cili ë, ka qenë prezent, janë përbol forcat e Republikës Kosovës, por edhe inteligenca jonë të, e cila kove fundit i ka marë masat për mbrojtjen e liderve të subjekteve politike më të mëdha në vend, në nënkupton se edhe agjensit e inteligencës të Kosovës posedojnë po. me informacione të përdicuara mm -hmm. se qëfar po, po në gjendë qofë se do të ndrohe qeveria, pra pushtetin Sërbi, do të ndronë edhe situata në teren? Në qenë sa ta vesh janë duku pregaditur pra për fazën e zgjidhive? Fakt është, po unë, pikës pari unë nuk besoj në ndryshim të, të qeveris në Sërbi. Do të për sëri... Po, Alexander po, subjekti, subjekti politikë, por, më staroj me në diqka tjetë. <coughs> fitoj apo sfitoj, uh, Esenisi, uh, Aleksandar Vucic e ka mandatin e ti të fundit në skenën politike. Pra ndej, unë insistoj dhe qëndroj pasaj se Aleksandar Vucic është personi i cili ka me kry punën me Kosovë. Po, pra ka me hec një hap, ka me qit një hap të madh, drejt në njëftimit... Po i zvarit pikrisht këto situata që të mos jetë në pushtet. O shte natyrshme, o shte natyrshme sepse në rast që... Nuk jetë aj që do të nëshkruaj marveshën me Kosovë. Nuk, nuk do të lejojnë, prandej nuk do të lejojnë edhe faktorin dërkomtar, nuk do të lejojnë Kum gjenë e ti në zxedhje? Në gjithas me pyqen që e parashtrut këtë fundit, se a do të ketë ndryshime me ndryshime në politikës, apo qeverive në Turqi. Në Serbi. Në Serbi, po më falëni. Unë mendoj ndoj se kushtë që vjen në Serbi, Serbia në raport me Kosovën, shumë vështirë të ndryshoj qëndrimet e saj. Përshka kësë është frymë, është mm -hmm. platformë politike Serbe, anti-shqiptare. Edhe gjindjiqi, edhe kështonica, edhe voqiqi, po, jo edhe me lëshëriqi, janë të njëjtë. Me luft, në luft me natën asë njeri. Asë njeri, pas me lëshëriqi të ma, nuk e ka pasë guzimin, dhe nuk do të ketë guzimin me hyën në luft me natën, sepse është vetë vrasje për, për shërgjit, me gjithë që E, vazhdimisht e, besohet, ose jo besohet, po deklarohet se vëqi që do të abon edhe këtë nami do të ashtim me Serbien në luft me natën, unë nuk i besoj kësaj në janë i të quaj frazën, sepse... Po të e një shembul pra pak ma, ma konciz edhe ma konkret. Për vetë faktin se Haga, gjyji Hagës, e ka lejuar nga ekstradimi, për në hogë Vojslav Sheshelin të cilin e kërkoj tani së fundmi dhe i lejoj ati që të futët në politik prap e që futja e ti në politik automatikisht prodhoj koalicion me SNC e Aleksandar Vucicit në nënkuptonse forcat radikale serbe të cilët kanë kryer dhe kanë nëzitur luft në Kroaci, në Bosnë dhe në Kosovë prap se prap janë bo kove të fundit bashkë. Të cilat nuk kanë qenë. Po, mlejani fund. me tri fjali të a them, qka është po. Mlejani me tri fjali të a them, qka e ndryshon e, qasjen politike të Serbis okay. në daj Kosovës. Vetëm faktorizimi i shqiptarve dhe fuqizimi filimisht ushtarakisht i Kosovës. Që Serbia të mos ketë gudzimin të mendoj të merë ndonjë hap destruktiv Ndaj Kosovës. Falim derit që ishqit pjesë e misionit e dhe sota. Një lutem. Nësi. Shikusë ndërruar, falim derit për përmendin, tako Ministrën Broma.